Prokuroria e posaçme SPAK ka vepruar në kufit e skandalit për të ndërtuar akuzën me prova të reme të liderit të opozitës Ali Berisha dhe dhëndrit të tij Jamar Bërmalltezi për dosjen Partizani. Malltezi publikoi në rrjetet sociale fashikuj nga dosja hetimore e SPAK për këtë çështje, ku prokurorët kanë bërë veprime skandaloze duke cilësuar si korrupsion donacionet që Jamar Bërmalltezi ka bërë për trajtimin falas të fëmijëve të spektrit autik në Fondacionin Fëmijët Shqiptar. Në fashikullin hetimor, thuhet se në vitin 2016 është kryer në emër të Jamar Bërmalltezit pages për Fondacionin Fëmijët Shqiptar, pages zekat në shumën 1 milion lek të rinj. Kjo shumë është pasyruar në llogarinë e fondacionit në monedh lek në vitin 2017 në emër të Jamar Bërmalltezit. Në datën 20 qershor është bërë sponsorizimi për 3 fëmijë për një vit për Fondacionin Fëmijët Shqiptar. Në vitin 2018, në emër të Jamar Bërmalltezit, në datën 31 maj, është bërë sponsorizimi për fëmijët me autizëm. Madje në fashikullin hetimor të SPAK, janë përmendur edhe emrat e fëmijëve përfitues nga ky donacion. Edhe në 28 maj të vitit 2019, Jamar Bërmalltezi ka kryer gjithashtu një pagesë tjetër për Fondacionin Fëmijët Shqiptar, me qëllim sponsorizimin e trajtimit të fëmijëve të spektrit autik. Këtë akt skandaloz të prokurorëve të SPAK, Jamar Bërmalltezi e cilëson si të turpshëm, ku hetuesit nuk kanë hezituar as të fshehin emrat e fëmijëve të spektrit autik që kanë përfituar parat për trajtimin e tyre. Ka 10 vite që bëj bamirësi dhe jap zekatin rregullisht. Në respekt të parimit, kur jep dora e djathtë dhe nuk do ta di dora e majtë, kur nuk e jam burrur as kujt dhe kur nuk e ka ditur as baba im, vjen dita kur shërbëtorët politik të Edi Ramës, prokurorja e bandave të Elbasanit e promovuar nga Taulan Balla, jo vetëm që i shkruan bamirësitë mia për çdo vit në një akt akuzë sikur janë vepër penale, por publikohen dhe emrat e fëmijëve me autizëm për mjekimin e cilëve janë paguar këto para. Turp dhe trishtim, bamirësia që janë ka vepër penale. Ata që marrin dim financiare nga armiku i Partisë Socialiste, ju duhet publikuar emri si të jenë me biografi të keqe. Palaçët të këtilla nuk ishin parë gjë akoma, tek fëlliqësia e Mirllonaj dhe Krajës, dalin fytyrat e Edi Ramës, Taulan Ballës, Soros apo Jurit. Prokurorët e SPAK kanë arritur që edhe zekatin, një detyrim për besimtarët musliman, dhëm për kurimin e fëmijëve të spektrit autik, të cilësojnë si korruptim të Sali Berishës nga dhëndri i tij, Jamar Bërmalltezi.